Së fundmi e komentuar shumë në media për një udhëtim, të cilin ti e ke ndërmarrë, ke udhëtuar me avion nga Turqia në Kaliforni, madje dhe avioni është përshtatur për ty. Yeah, it was my first ever plane journey ever. Ky ka qenë udhëtimi im I parë në jetë, nga Stambolli në Los Angeles. Ishte një udhëtim goxha I gjatë. So most people ask me why I had to lay down. Dhe shumë më pyesin pse duhet isha shtrirë. That's actually not because of my height. Dhe jo për shkak të gjatësisë, Actually because of my spine condition. por për shkak të kushteve dhe gjendjes së shpinës sime. I was born with Sepse scoliosis. më parë kam lindur me skoliozë And I was operated for it when I Dhe was 17 years old. jam operuar 17 vjeçe. I still not able to sit longer than Dhe 2 hours at once. prapse nuk mund të ulem dot më shumë se sa 2 orë në I ditë. need to lay down Dhe pas 2 orëve më duhet të shtrihem, because there are so much pressure on sepse ka shumë presione të peshës mbi shpinën. Veçanërisht kjo ka të bëjë edhe me kushtet, me gjendjen e zemrës. Dhe prandaj më duhet të shtrihem, sepse 15 orë ishin një udhëtim shumë I gjatë. Rumeisa, Pra që të mund të ndodhe ky udhëtim, qartë. Do duhet të qëndroje shtrirë sepse është një udhëtim goxha orë dhe për të thënë vërtetën është një udhëtim aq I gjatë sa që ndonjëherë edhe udhëtarët e tjerë duhet lëvizin disa herë brenda avionit vetëm që të mundet të lëvizin pak muskujt, kështu që është e mirëkuptueshme.